fol, me thonë drejtën dash, legalisht, regulorja që ka bo ma për leja, për qështën e peticionit, është skandaloze, është kundër kushtetuese, kundër ligjore. Nëse ja njef legitimitetin kryetarit të zgjedhën, a mund të lejmë qënë në zgjedhën kushtetuese? Nuk mund është me thonën njerëzve, kjo është legitim, po që unë e kërë ki mënyrën, që të organizojë rëdzoje. Së kur mi thonë tash në LDK, në Gjilan, delë sondajë, sonë të mas mirti, atje, edhe ministri me thirë me thonë, e dëgjone, LDK, se këtë do të dalë puna mirë, që në organizojë sondajën, peticionin rëdzojën e kryetarin e komunës. Kjo po ndodhë, po kjo heshtje, në thoi za, po botë, po ditë për shka. E dini ju adresën? Në ka ambient... Zdrejathiri, e dini adresën? Në gjukatë kushtetuse? Jo, problemi jo që tash... Mundën e me qënë gjukatë kushtetuse? Jo, masat për deeskalim. Nuk nënkupton kjo rruga që është botë tash. Peticioni, verifikimi peticionit, vendimi për të, organizimi zgjedhjet, krimi ambientit, mirë, konkurus, sigurt, për të, a kjo data akoro data zgjedhjeve? Apo vleti kush për datë zgjedhjeve, partner të ndërkombëtar, ambasador, çdo ditë që takohen, befasisht apo në programum, ata lipin datë zgjedhjeve atje. Nuk ju intereson kush do të jetë, ata do lip datën. Nuk ka datë zgjedhjeve. Na janë masa ndëshkuese, na po lypim me i largu masa ndëshkuese, s'ka kush i largon masa ndëshkuese më në Evropë. Nuk ka. Samiti i BE-s në Moldavi ka thonë janë tri detyra se kanë sigurinë që marrin pjesë sërb tapetën zgjedhje. Se një herë kanë shtyja datë, po nuk Këtë situatë, raportë është win-win, më sarani. Nëse zmorim pjesë, lisa sërbe, merë pjesë opozita sërbe. Jënë kryu organizata alternative, organizata politike, të voglë, atë më do, që tash nuk nejojnë që shqiptartë atje me i morë komunat. Kjo është të vërtit. Ata jënë të punu dhe jënë të lutë shumë sërbë atje, shumë organizata, politike që janë të vogla, në është të reja, alternativa, le themi, që lista sërbë më dëtësu sa ma shumë që ata me kryu simpatia dhe me fitu, por ata të që kanë më qujtë, sepse ju e dinë e monen men që jënë qujtë sërbë të thacit. Niko jënë qujtë sërbë të lojal të Kosovës, ma ndë i kanë emnu, dhe këta kanë më qujtë sërbë të Kurtit, për i Beogradit zyrtarë nëse ndodhë dishka, po s'po ndodhë asaj, s'me pas ndodhë s'paku, kjo situatë është krejt dishka tjetër. Por ne krejt po mirëme me probleme ditës, s'po mirëme me probleme kryesorë. Qeveria Kosovës me ndërtu një plan dinamik të zbatimit, marveshjeve, të obligime në një ka ndalën e bojkotit. Edhe ka hapat shumë të letë, 1, 2, 3, 4 hapa i banë, 3 ka lypë bëja, banë i 4 veprime konkrete. Edhe banë veprime konkrete që me e mbyllë gjdo mundësi që të tjeret më arë në Kosovë me thonën bëne këtë punë. Po më arë të tjeret me thonë Kosovë e ka kry punë të veta dhe Kosovë është në pritje për me ecë për parë. A ka gjasa me shku pikrisht 4 komunat në veri në zgjedhjet në të njëjtën kohë me zgjedhjet qëndrore në Kosovë? Ma para shkon Gjilani, zgjedhjet lokale, se shkon Liposaviçi. Me thonë drejten, këtë fazën që është du shku tash, ka me rëshit ose zgjedhjet për bashta eventualisht, ose ka mushty koha, sepse nuk e di këna për i konvenon pritja tash. Status quo s'munot më qëtë. Asociacioni, apo implementimi asociacionit, para apo pas gjedhjeve? Nuk e di, a jam të kuptu drejt. Nëse Zoti Kurti ka vendos mi prit gjedhjet në Evropë, atëherë na jemi të debatu këtë. Presionit ka më rritë, dhe raporti ka më thellu, ka me Kosova ka me morë listën e redhë, se tash ka kush i bën pakun e dytë masave, por nuk ka kush e ek pakun e parë, kjo problemi. Sankcioneve?